Dhe sigurisht profesor Angeli është në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë me Kafe Shedo. Mirëmëngjes dhe ta fillojmë njëherë me pyetjen zoti Angeli. Mirëmëngjes zoti Angeli. Mirëmëngjes. Edhe komplimente për headsetin. Pyetja që kemi sigurisht në këto momente për ju do lidhet pak edhe me temën që do të pasojë. A mos ndoshta ky ndryshim në diplomacinë ekonomike po na bën Shqipërinë me një rikthim në të shkuarën ku ishim ekonomikisht dhe rrjedhimisht politikisht të varur nga vende me të cilat nuk kemi interesa politike të shëndetshme? Flas këtu Kinë, Turqi, Rusi. Unë besoj se na ka kthyer në një pozicion që edhe Shqipëria është pjesë e një ekonomie të hapur dhe që mund të negocioj dhe që mund të zhvilloj me të vërtet një ekonomi e cila nuk ka thjesht synimin që të përfitoj nga kush të përfitoj, po ka një strategji të caktuar politike që është Bashkimi Evropian. Kështu që... Qartë, për nuk është reflektuar kjo në parat e huaja në Shqipëri? Nuk është reflektuar në parat e huaja në Shqipëri, por edhe është reflektuar, sepse me Bashkimin Evropian, vetëm para ditësh, vendosi që t'i japi Shqipëris 103.3 milion euro për situatën e krijuar në Shqipëri nga Covid dhe nga recensioni ekonomik dhe për të zbatuar disa reforma kryesore, si që është reforma në drejtësi dhe reforma kadastrale, gjë që tregon orientimin e drejtë të Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Zotë Angeli, jemi në periudhën e pandemisë koronavirusit, një periudhë në qendër të vëmendjes ndodhet shëndeti me të drejtë, por underground dhe jo vetëm underground ndodhin zhvillime ekonomike të jashtëzakonshme. E lam botën në momentin kur hyri koronavirusi në skenë në atë përplasje midis politikave globaliste dhe nacionaliste. Trumpi ishte një përfaqësues i politikave nacionaliste me kthimin e vështrimit në tregun vendas edhe në mirëqenien e kallavës. Vallokut rrotull. Tani, pyetja ime është, çfarë ndryshime rrënjësore janë duke ndodhur ndërkohë që ne po shohim numrin e të infektuarve në botën e ekonomisë? Bota pas koronës do jetë më shumë globaliste apo nacionaliste? Me thënë të vërtetën, procesi globalizmit është një proces që nuk ndalet. Por në momentin aktual dhe në momentin fillestar të post-Covidit, kemi një një tkurje, një frenim të procesit të globalizimit i cili duket se është një frenim i përkohshëm për shkak të pandemisë dhe të recesionit aktual. Nga ana tjetër, të jeni të sigurt që do ndodhin nisma dhe ndodhen të cilat shkojnë përsëri drejt kahjes së globalizmit. Vetëm disa ditë më parë ndodhi krijimi i një rjeti apo i një aliancë të re ekonomike tregtare globale, ndërkombëtare, ku ishte ajo e 14 shteteve të fuqishme të botës, ku Shtetet e Bashkuara padyshim nuk morën pjesë edhe këtë radhë, e cila u zhvillua më tepër në vendet aziatike. Kështu që edhe pse globalizmi mund të frenohet disi, do të kemi një ridimensionim të tij me krijimin e aliancave të reja globale, ekonomike dhe tregtare, si që ishte ajo për shembull e Aleanca Amerikës me Kanadan, Aleanca Amerikës me Meksikën. Kam betur pezull marveshja midis Amerikës dhe Europës dhe Amerikës me Kinën. Kështu që ridimensionimi këtyre marveshjeve të reja dhe aleancave të reja do të afuti globalizimin në ishkall më të lartë, por që element të rinjë do të jenë më të dukshëm tek ai, siç është elementi digitalizimit apo edhe elementët sociale. Qartë, megjithatë janë dy çështje të cilat do doja të diskutoja me ju. E para është në raport me Shqipërinë, duket se ajo KÇK-ja është rasti që vlen më shumë për Shqipërinë. Kapçat kapim, po kapim lek turke, po kapim lek kineze ndonjëherë kur kemi aq shanse dhe sigurisht nuk po kontrollojmë as paranë e vendeve islamike, të cilat duket se kanë impakt edhe kulturor dhe politik. A mos ndoshta kjo na vë në një rrezik të pakontrolluar siç u gjend bota në raport me Kinën? Dhe e dyta, lufta tregtare e lëm pezull nga Covidi mes SBA dhe Kinës. A do t'i faturohet gjithashtu bashkë me faturën për Covid Kinës duke i dhënë një kah tjetër globalizmit, se mos harrojmë 5 vitet e fundit globalizmi u dominua nga Kina.
Si vendi më ekspansiv në botë. Sa i përket parës, nuk besoj se është ama shu si shtoni ju. Para një vitin bas tërmetit të 26 nëndorit, Shqipëria bëri një konferencë donatorësh, e cila ishte një konferencë mbikëqyrur nga Bashkimi Evropian, nga Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe nga Banka Botërore. Dhe donatorët... Ju s'jeni shqetësuar për ato para, do më thënë? Më falë, unë jam i shqetësuar për këto që po flas njerë, pastaj do të them dhe për ato. Okay. Dhe përderi sa donatorët ishin të rësisht në nëmbyqyrje në institucioneve ndërkombëtare, dhe atje u shprehën dhe u deklaruan se me çfarë fondesh do të mbështetet Shqipëria për ndërtimin, kjo do të thotë që ato fonde janë të mbikëqyrura nga Bashkimi Evropian, nga Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe nga Banka Botërore. Nga kjo pikpamje, nuk ka dyshim që për këto fonde nuk duhet shqetësohemi. Ajo për të cilin duhet shqetësohemi është se si diplomacia ekonomike duhet të negociojë që ato fonde të mbrinë sa më shpejt në Shqipëri, sepse bëhet një konferencë donatorësh, fillojnë japin disa fonde dhe pastaj pritet me kohë gjatë, ndoshta edhe me vite që të mbrinë gjithë ato fonde që premtohen në konferencë donatorësh dhe ideja e projekteve që ti nis ngjecet në vend. Është drejt. Sa i përket fondeve të tjera që mund të hyjnë në kanale të paligjshme, padyshim që të gjithë janë të shqetësuara që çdo para e paligjshme të mbikëqyret kontrollohet për arsye se mund të ketë prapa veprime, prapa skena, prapa përvoja, të cilat janë të dëmshme jo vetëm thjesht për ekonominë, po janë të dëmshme në përgjithësi për po, edhe kulturalisht. Të ardhmen e vendit ton, edhe kulturalisht, sepse ka shtete të cilat me qëllime të caktuara programojnë para në drejtime të caktuara për të zaptuar në thonjza territore jo toksore, po territore sociale, territore kulturore në një vend. Këto duhet na shqetësojnë të gjithë, kjo është detyrë e organeve të krimit ekonomik, të pastrimit parave, të shkoj deri në fund atyre me qëllim që Shqipëria të ruaj orientimin e një ekonomie me parat pastra të dhëna nga donatorët e liqëm me cilët ka zhvilluar aktivitetin e saj dhe zhvillon vazhdimisht në dobit e ekonomisë. Për të perifrazuar dhe pyetjen e dytë që ju bëra, pikërisht për atë të. Për sa i përket çështjes ditë, është padyshim që 4 vitet e fundit ka një ndryshim të madh që pjesë e cilës është pikërisht diplomacia ekonomike dhe këtu qëndron edhe veçoria e këtyre 10 viteve, 20 viteve të fundit që diplomacia ekonomike pa ndryshon. Me ardhjen në pushtet të presidentit Trump, i cili vuri sloganin e tij në zbatim. Amerika është e para, ndryshuan shumë raporte, siç ju thash, në fillim ndryshoi edhe raporti me marrëveshjes tregtare me Kanadan, i cili u konfirmua, ai me Meksikën gjithashtu, po ajo që ishte më e veçantë dhe që duket se është zotrimi i tregjeve nga të dy shtetet, nga shteti më i madh ekonomikisht i botës që është Amerika dhe nga Kina e cila është në ekspansion të vazhdueshëm. Dhe në këtë mënyrë marrëveshja e tregtare midis Amerikës dhe Kinës me përjashtim të fazës parë nuk ka arritur akoma të nënshkruhet, por ashtu se vazhdojnë negociatat për tarifat. Konflikti kryesor në këtë çështje, siç e dini, është pretendimi që Shtetet e Bashkuara akuzojnë Kinën për manipulimin e vlerës e çmimit të monedhës së tyre kombëtare të juanit, të cilat ata e bëjnë me qëllim të ruajtjes së tregtisë, së marrëdhënieve të eksport-importit me shtetet e tjera, veçanërisht me Amerikën, dhe për të importuar mallra, për uljen e mundësisë për të importuar mallra nga vendet e tjera. Ndërkohë që Kina pretendon se Amerika e bën këtë për shkak deficitit të madh dhe sulmon monedhën kineze me qëllim që të ulet vlera e deficitit, kështu që ju besoj jeni në dieni për historinë e tyre të përplasjes për llojet e tarifave që do të vendosin dhe kjo e ka lënë të hapur. Por kjo duhet të është, si thua, shembulli më tipik i diplomacisë ekonomike, i një lufte tregtare dhe një diplomaci ekonomike moderne që mund të bëhet sot. Dhe kjo po vazhdon. Dhe natyrisht që do vazhdoj, sepse
marrëdhëniet midis këtyre dy shteteve, pa dyshim që do të kërkojnë një rinegocim të ri për të vendosur në standarde të reja të gjitha tarifat midis dy vendeve të tyre. Zoti Angjeli, në vijim të bisedës tonë, sikurse e thoni dhe ju në shkrimin tuaj, diplomacia ekonomike e pas luftës dytë botërore për disa 10 vjeçar u karakterizua nga eksporti i madhrave dhe importi i kapitalit, ndërkohë që vitet e fundit, 15 vitet e fundit, situata ka ndryshuar. Dhe ka ndryshuar jo vetëm situata, po kanë përshtypjen edhe janë shtuar aktorë të tjerë në këtë lojë e madhe ekonomike, ishin shtetet e organizatat ndërkombëtare deri në një periudhë caktuar, tani kemi edhe shfaqjen e entiteteve, organizatave apo fondacioneve të tjera apo edhe korporatave. Diçka më shumë në lidhje me shfaqjen e këtyre faktorëve të rinë në këtë lojë. Unë të bëja thjesht një shembull, nuk e di nëse është shembull i dur apo jo, paksa banal, për shembull Bill Gates, i cili në emër të një organizate të tij kërkon që të domin, është bërë faktor. Tani kjo shfaqje korporatave, fondacioneve, organizatave që bëhen faktor në çështje globale ku deri në këtë moment bizotronin shtetet dhe organizatat ndërkombëtare. Shiko, edi jo vetëm kaq, jo vetëm që ishin shtetet midis tyre, po edhe roli i institucioneve ndërkombëtare është rritur shumë, edhe roli i programeve është rritur shumë. Dhe për shembull, po marr këtë dy elemente të rinj që ti i them, është pjesa e Covid. Pjesa e Covid është një element shumë i rëndësishëm që i jep një ndryshim shumë gjërave, shumë elemente edhe diplomacisë ekonomike. Nuk ishte parë ndonjëherë që për një vaksin shtetet të tëra, dhe këtu përfshihen dhe fondacionet të tëra, se Bill Gates është një nga financuesit e prodhimit vaksinës, në mënyrë paradhënie, pra shtete, organizata u bashkuan, dhe në mënyrë paradhënie, financuan prodhimin e vaksinës. Ky është një element të rëndësisht i ri, sepse tregon që diplomacia ekonomike nuk është thjesht një përballje e ministrave të jashtëm ku fillojnë mbajnë fjalime, po është përdorimi i shumë instrumentave në të njëjtën kohë për të bërë ballë një çështje shumë të madhe. Dhe bashkohen atje qeveritë, institucionet ndërkombëtare financiare, Fondi Monetar, Banka Botërore, Bashkimi Evropian, Bill Gates, ku diun ky Facebooku dhe ndërhyjnë në një çështje kaq madhore. Kjo tregon pikërisht atë që tham pak më parë, që bashkëpunimi dhe globalizimi po hyn në një fazë të re. Vetë kapitalizmi me pjesëmarrjen e shoqërive, e shoqërisë në thonjza, e shoqërisë civile apo e faktorëve të interesit, kalon në një fazë të re të rritjes shkallës së bashkëpunimit, që është një karakteristikë e re e zhvillimit të sotshëm. Interesat e publikut, e njeriu të thjeshtë, kush i mbron në këtë, le të themi, situatë të re interesash ekonomik kryesisht? Ku e shohun veten time të përfaqësuar në këtë gjë? Unë për shembull mora shembullin që të mbetem te shembulli i Covid. Atje ti e gjen veten tënde, sepse interesat e të gjithë këtyre ku ça ishin? Ishin që të bashkojmë forcat tona për të bërë ball një fenomeni që po ndodh globalisht në gjithë botën. Dhe çfarë të bëjmë? Të prodhojmë një vaksinë që t'i shërbejë të gjithë popullit në gjithë globin. Dhe aq më tepër që 99% të shteteve i financojnë, shoqatat e mëdha që përmendët ju apo NGO-t apo kompanitë e mëdha financojnë dhe kjo u kthehet pa pagesë të gjithë qytetarëve. Ky është një shembull konkret i asaj që ju pyesni dhe në të njëjtën kohë është një shembull konkret i ndryshimit të kapitalizmit të sotshëm. I kohëve që po jemi duke shkuar drejt një kapitalizmi të ri, drejt një kapitalizmi digital, drejt një kapitalizmi që ndoshta do të jetë më human, do mendoj më shumë për njerëzit, do mendoj më shumë për aksesin me ujë të pishëm, do mendoj më shumë për shëndetësinë, do mendoj më shumë për arsimin, nëse nuk arrin bota, dhe natyrisht kur themi bota, edhe ne vetë, të mos mendojmë për këto. Atëherë çfarë do të ndodhë? Do të ndodhë një përplasje gjithnjë midis shtetit
dhe qytetarit. Në vërtet. Për ta mbyllur në fakt me Shqipërinë, zoti Angjeli, duhet të ka pak edhe letrën që presidenti i Shtetit Bashkuar i dërgoi kryeministrit ton, sigurisht ku ndër të tjera veçoi edhe 5G-ja, nëse e mbani mend, letrën e para pak muajve. Apo performon në nivelin e duhur me po dhe me një përgjigje sa më të shkurtër mundësisht Shqipëria në këtë lëmin e diplomacisë ekonomike, apo jemi në një udhkryqje edhe do duhet të dim nga Dona Fryera? Për sa i përket 5G-s, besoj se para pak ditësh tu zhvillua një takim rajonal që nënshkruan një marrëveshje për këtë çështje. Ishin disa shtete të rajonit dhe kjo zhvillua pikërisht në Tiranë. Kjo tregon që Shqipëria është në linjën me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për sa i përket në përgjithësi për diplomacinë ekonomike, unë besoj se Shqipëria është orientuar, po duhet të intensifikoj punën e saj më shumë në fushën e diplomacisë ekonomike. Për shembull, Shqipëria ka qenë dhe është pjesë e përdorimit të eurobondit të borxhit të jashtëm. Sepse ka nevojë tani në këtë situatë që është krijuar. Atëherë, në vitin e ardhshëm, me siguri që do t'i drejtohemi përsëri një eurobondi. Ç'do do me thënë kjo? Do me thënë që diplomacia ekonomike nuk është pjesë vetëm e ministrisë së jashtme, po është pjesë e gjithë institucioneve, e gjithë agjensive të shtetit, të cilat kanë të bëjnë me raportet ekonomike, me raportet financiare dhe me raportet tregtare. Këtu duhet intensifikuar puna. Zoti Angjeli, ju faleminderit shumë për kohën tuaj. Faleminderit edhe ju që e filluam bashkë në mëngjes. Ju përshëndesim.